Si për shëndetin fizik, mendor, psikologjik, shpirtëror, është përkulja. Ok? Përkulja e trupit, sigurisht, përkulja është thjesht. Kështu, ok? Që mund ta bëjmë. Çdo kush mund ta bëjmë. Dhe përkulja është diçka që neve ja bëjmë gjithmonë, kemi parasysh qenieve të larta, apo jo? Sepse një qenie e lartë është një qenie e lartë, nuk është se ka shumë nevojë për përkuljen tonë ose për tregimin e respektit që tregojmë. Por jemi ne që jemi poshtë, të cilët duhet bëjmë përkuljen në mënyrë që të ngjitemi lart. Okej? Okay? Pra përkulja ndaj më të lartë zemrorit nuk është se i shërben hyjnorit si po i bën ai nder të madh. Okej? Okay? Është për ty, domethënë për neve që jemi që duam të evoluojmë, që duam të bëjmë mirë me shëndet, që duam të rritemi shpirtërisht, ë, shëndeti më të mirë etj etj. Pra na bën mirë. Le të bëjmë një përkulje të plot. Ndaj qenieve më të larta dhe hyjnore dhe për shembull qenie e lartë, që është sigurt që është e lartë, që neve e dimë, është natyra, yes? Shumë bukur. Është natyra, pra elementet e natyrës, të cilët ju e dini tashmë, elementet e natyrës, apo jo? Pesë elementet e natyrës. Pesë elementet e natyrës. Ajër, diell. Jo ka i shpejt, jo ka i shpejt. Ajri që marrin frym, ajri që marrin frym, për jashta në... Okay, për jashta në natyrë, ajri është kudo, okay? Gjithashtu elementi ajër brenda trupit ton është ajri që marrin fryma, okay? Uji, detet, oqeanet, qielli, që është e përdit, ëh? Qielli, dielli. Okay. Pra zjarri, dielli, dheu, pemë, ka thon diell, normal. Toka dhe toka, okay? Tan. Okay. Kemi goxha shtet. Unë kisha edhe një grup tjetër fakt, ato janë shumë të avancuar, ato mbaruan sot 5 seanca të avancuara dhe kuptohet kanë që vazhdojnë prapë. me Australinë dhe vende të tjera, dhe ato kanë patur reagime nga natyra të shumta këto kohë të fundit, i arritur sepse ato janë duke bërë gjën e duhur, domethënë bëjnë parimet e pastra nga qendra e gojës dhe lavdërojnë natyrën. Okej? Okay? E lavdërojnë natyrën, i përsërisin lavdrimet që bëjnë natyrës nga qendra e gojës dhe natyra i përgjigjet atyreve. Sepse natyra i përgjigjet gjithmonë koherencës që neve kemi brenda. Çfarë do thot koherencë? Okej? Okay? Koherenca është niveli i ngarkesës tënde të shpirtit ose frymës, më saktë. Pra, sa evoluar je ti, sa shëndet mirë fizike, në këtu kuptim, dhe kjo vlen për gjithë mosha, okay? Nuk ka rëndësinë çfarë moshe je, nivelin e shpirtit, ose evoluimit, ose koherencës, ose fraktalitetit në gjuhën shkencore, mund të arrisësh sa herë të doj kokra i qefit. Okay? Por, duke bërë veprimet e duhura, pa bërë veprimet e duhura, pa bërë qëndërzimin e trupit, pa përdorur zërin për përsëritur mantrat ose lavdërimet mbi natyrën ose më të lartin dhe hyjnorin, ose hyjnorin Zotin, po duhet dish cilësitë e Zotit që ta lavdërosh, apo jo. Bëj një pyetje kështu si fillim për ta proreksin. E kam fjalën në lidhje me pozicionin e prashantit vedi po që rinë, krevata, tjeni i pozicion të saktuar, me i veshje të saktuar, qa kuptimi ka? Unë e kap një farë mënyre, po gjithsesi kam nevoj të aplotsoj, kam nevoj për shpjegimin okay. të uaj. Ok, interesante. Atere, kemi thënë që ka qënje të ulta, në univers apo multivers ka dhe qenie të larta. Mbani mend, un jam një qenie, parimi pastër që kemi përdorur së bashku, apo jo? Dhe kemi mësuar gjithashtu që ka nivele të larta qenies. Për shembull, avatari ose prashantri vedi për të cilën po bëjmë neve fjalë tani,
është një qenie e lartë. Dhe është një qenie që ka bërë qëndërzimin qysh kur ka qenë i vogël. Pra është shumë veçantë. Ka rritur, çakrat i ka të gjitha të hapura, energjia e tij brenda në trup, koherenca është maksimale. Ai syrin e tretë ka të hapur, ka dituri mbi gjithçka. Na shef neve të gjithve në çfarë niveli jemi dhe dëshiron që neve të pra ka rritur një nivel evolimi shumë të lartë. Edhe pse është në trup njeriu. Sepse që të lindesh në këtë botë, një nga rregullat është që do dalësh nga mami. Pavarësisht se mund të jesh në një nivel shumë të lartë, hynor ose diçka e tillë, pra një qenie shumë e lartë. Pra kur një njeri ose një njeri që është ka shpirt ose frym, ai në fakt ka shpirt. Ne njerëzit kemi frym. Kemi dhën, kemi nivel, kur niveli frymës tonë, që quajmë në gjuhën popullore shpirt, rritet, ajo frima pra bëhet shpirt. Shpirt, il sole, the soul, është pra niveli koherencës fraktale të diellit. Okej? Okay? Pra avatari ose pra shantri vedi është një qenie që ka rritur këto të gjitha, e ka marruar qeshkuri, qur ka qenë 19 vjeç, ka bërë, domethënë, gjithë këto gjëra që dhe ai ka bërë këtë gjë në një mënyrë që na mësoj dhe neve si bëhet. Okej? Okay? Pra duhet qëndërzimi, duhet punë njeriu që të evoloj, që të arrisi nivelin e shpirtit ose që të arrisë në nivel, pra të shëndetit jetë perfekt, pas një smundje, pas një gjë, pas një problem psikologjik. Pra gjithë këto gjëra që neve njerëzve na duan të përballojmë me jetën përditshme, ai nuk i ka. Pra, çdo njeri, sipas nivelit të shpirtit të vet, mund të krijojë jetën që ka rreth e përqark. Për shembull, ai ka rinë shtëpi, mund dalë për jashtë, bën çfarë doj, por rinë krevat, rinë rehat, nuk i kën punë. Ka njerëz që i shërbejnë, sipse niveli i tij, unë jam, apo jo, kemi thënë, unë jam një qënje, kemi thënë, për si parimi pastor, niveli i gjëndjes time, i qënjes time është ajo që unë manifestoj rreth jetës time. Pra niveli atit, shpirtëror, është ai që pasur, sa që manifeston atë që dëshiron. Pra ai është në një nivel shumë të lartë. Për të shofësh ato që janë afër ti, ato rinë të qëndërzuara, ose njerëzit që shërbejnë atit, ose e tjerë e tjerë. Pra ai rirë rehat, sepse ai është i qëndërzuar. Kurse ne njerëzit, që duhet mësojmë që të bëjmë qëndërzimin, duhet punë, okay? Pra, kur është më i lartë, kur përkulesh dhe lavdëron më të lartin, qoftë natyrë, qoftë avatar, ose ku diun, është rregull hynor, ai që qëndërzohet dhe bën këtë punë, rritet. Pra, ai s'ka nevojë kur ti përkulet. S'ka ndonjë njerëz që mund t'i përkulë, ai rri rehat. Dhe çdo njerëz mund të arrisë atë nivel, po i duhet shumë punë. Në këtë jetë ku jemi tani, në këtë epokë ose periudhë, dituria është që njeriu të arrisë, por varet nga njeriu vet. Okej? Okay? Dhe sa do të punojmë. E morë përgjigjen. Pra ai mund të rinë krevat sa doj, ushimi vjen kur doj. Është një nivel tjetër ku ke nivelin shpirtëror shumë të pasur, shumë të lartë. Manifeston çdo gjë rreth teje. Për shkak të njerëzit ose qenjet në parajs këtë punë bëjnë, okay? Për shkak të rivedi, është ke kodi që e më fjalë. Po, bravo, e kapem. Ja, dikush i ka studuar librin e Petr Zejt, dhe vizioni mistik në verse dhe norvegjishtja. Avatari ose një qenie e lartë, pra që ka diturinë jo vetëm të kësaj bote, po dhe diturinë të botëve të tjera. Pra, syri tretë, ose që thuen, ke syrin e tretë, dhe në ato që studiojnë, ose kanë e dzu Kuranin, Allahu, një nga cilësit Allahu të është pra syri tretë, apo dolari, përshka parë dolarin Amerikan, ke një tre këndësh, ke dhe syrin, ke dhe një sy, syrin lartë, syrin mesit që quhet, apo syri tretë, janë aftësi dhe gjëra që njerëzit i kanë, por
e kanë të pamundur për t'i aktivizuar ose për të arritur këto nivele sepse pa bërë qëndërzimin e trupit, pa për uljen ndaj qenieve të larta, ndaj natyrës apo Zotit, që e quajmë, dhe pa qëndërzimin e trupit dhe pa mësuar qëndërzimin e të folurës nga goja, nuk ke shans as për të hapur as çakrat e poshtme ose energjitë tua. Që avatari rri në krevat, sepse frekuencat dhe vibracionet janë shumë të larta dhe manifeston atë që dëshiron. Edhe ne njerëzit mund ta bëjmë, por duhet të rrisësh, duhet të punosh me veten, okay? Për të rritur vibracionet e tua, energjinë tënde solare etj etj. Dhe Prashanti thot një gjë shumë të rëndësishme që trupi i njeriu nuk është për sporte ekstreme. Për vrapime, në fakt dhe bicikleta, ato që bëjmë bicikletë shumë, për mundime. Nuk është turizore. Okay? Pra trupi i njeriu është thjesht duhet të qëndërzuar. Qëndërzimi nuk është thjesht ndonjë gjë shumë shumë e vështirë, po do praktik, do, do dashuri për veten, ato që e kanë. Pra, sepse pra trupi duhet të rrihet qetë, sepse kur e keq trajtojmë trupin ose bëjmë pesha të rënda, edhe unë ka pas bërë palestër plot. E shtërmundojmë, shtërmundojmë. Shtërmundojmë, atëherë trupi ta kthen në formë vuajtjesh dhe dhimbjesh pas një farë kohe. Pra trupi nuk duhet të eksagjerojë. Duhet ta trajtojmë trupin me dashuri. Me hijeshi, me dashuri. Me hijeshi. Me dashuri. Po. Me dashuri. Si? Po e mirë është, po për ato që i kanë muskujt këshu egzageruar, ose ato që hidhen nga avioni për të fluturuar, për qef, sport ekstreme, okay? Ecja në natyrë është shumë mirë që ose bën dhe qëndërzimin është mjaftueshme. Dhe ushimi... Se yoga nuk është e mirë? Jo. Yoga, ato, edhe unë kam bërë yoga plot. Yoga e le. Këmbët sipër, ose kur i shtrynë këmbët, shtremët, ose këshu, nuk është në fakt mirë për trupin. Edhe unë këto vitet e fundit e kam mësuar, se do unë kam pas bërë yoga shumë, por nuk ka ndonjë efekt kush e di se çfarë. Vetëm që ndërzimi i trupit ka efekt dhe trupi duhet të jetë rehat, i pa stër munduar. Dalin ndjerës. Jo të vuaj. Po. Sigurisht, pra, edhe një ecje në natyrë, një qëndërzim i trupit, dieta e mirë, është mjaftueshme për të patur një trup të shëndetshëm. Këtu është ai dallimi që ne te meditimi tjetër për shembull, un kisha bërë një meditim që bëja frymarrje të shpeshta, edhe lodhesha, edhe vetë e kuptoja që nuk i bëja dot. Po. Domethënë edhe e kam thënë edhe disa herë aty në Facebook që këtu bën një ecje me këtë lloj meditimi ti ecën normalisht. Frymën merr normalisht, domethënë i e brenda kufive që t'i lejon në organizmi, trupin. Bravo, shumë mirë. Pra, çdo gjë duhet bërë naturale, sepse dhe frymarrja, kur vrapon, merë frym shumë më shpejt, ose, apo jo? Frymarrja duhet jetë në mënyrë naturale. Edhe si ke parë dhe avatarën që thanë, është i shtrinë krevat, duke nejtë të rahat. Por këtojt, a i nuk ka nevoj, a i është i qëndërzuar komplet. Energjitë e ti qarkullojnë e tjerë ti, pra është në një nivel tjetër. Okay. A i s'ka nevoj të rikë tjetër. S'ka nevoj të rikë shu, Afrodita. Neve që jemi njërës të ullët, do më thënë jo të ullët, po që duam të evolojmë, duhet të tregojmë për kulje ndaj qënive të larta. Pra ndaj duhet të rrim. Kursa i, do më thënë duhet të anjofim. Okay, për të kuptuar nivelin avatarit, duhet shumë. Rrugëtimi jonë për të evoluar, fillon për pra, një shenjë që je qëndërzuar në trup, lidhë me natyrën, shio energjitë të tua që qarkullojnë mirë, përdor zërin e tjerë tjerë, janë këto gjëra që na bëjnë të evolojmë. Pra, kur ne qëndërzojmë trupin, mbi të gjitha, evolojmë. Pra, kush kishte pyetje? Kam unë pyetje, unë jam, Dorata. A prej do të Artën? Kemi Artën? Artën po se bërë që shpar. Arta? Unë e kam lexuar libri e vitis. Mm-hmm. Në fund fare, kam parë dhe ato figurat që janë të ilustruara.
Më bëri për shtypje figura në fund, ku është avatari, dhe janë ato kokat e gjerëpërinve sipër. Tani, lexova në libër që ai është një guru, që na mësone të vërtetën, dhe fjala guru do me thënë gëja, që është geni, uru është gjerëpri, dhe thot një guru ka për qëllim që të evoluoj të tjerët, dhe gjithashtu të ngrej këtë nivelin e genit të gjarëprit. Pse është e rëndësishme kjo ngritja e nivelit të këti genit të gjarëprit? Ke bërë një pyetje pak të avancuar, po... E skandalini. Atëre, kush do të japë përgjigjen? O ju dhe unë, zgjidheni. Po, po, ti. Okej, atëre do të dëgjojmë, apo jo? Kemi ardhur për të marrë, këtë ma thoshte Petro mua, se dhe unë kam pas këtë, kur isha tek Petro, jep të mësim unë ndërpresja, kemi ka të që duan të rëkojnë, në fakt, shume dhe gjithë ma thoshte, jo ma thoshte dhe mua, edhe unë kam pasur shumë, edhe aty kam pësuar në fakt, që më thoshte ka ardhur për të marrë, apo për të dhënë. Shume drejt. Dhe atëri guru shumë bukur, dhe në fakt dhe Petro e ka sqaruar fjalën guru dhe bën një lidhje tjetër, por këtu tek eposi për të, guru, pra mjesht mësues shpirtëror, guru, g-ja është gravitet, rëndësi, okay? Kurse uru është gjarpri, simbolizon gjarprin, dhe në shqip ora është në shqip ora. Veriut, gjarprit, i thonë ora. Edhe zanave, i thonë ora. Po. Dhe, kur ora e malit, kur të futet ora në shtëpi, thonë e ruan shpin. Tripas traditave në veri të Shqipëris. Ke plot. Pytini. Ora, ari, ora është simbolizon gjarprin. Por në fakt, çfarë është gjarpri? Nuk është gjarpri që do të hajë. I do të pizkoj do t'japi hel, është fjala dhe Shqipëria është plot me simbolizma të gjarëprit, kreshnikët, gjithë këto të lashtët, shkrimit e lashta. Gjarëpri është sigurisht ajo që tha dhe Gjaneta dhe Luiza simbolizon kundalinin që quhet në diturin e vedave, okay? Por kundalini është, unë nuk do përdor terma këto që nuk i dim gjithë, do përdor terma që gjithë i kuptojmë, okay? Atëre, kundalini quhet një energji që është brënda çdo njeriu, okay? Dhe që flen gjumë. Okay? Pra është një energji në formë, është si thuash një gjarpër që flen gjumë, po është energji, okay? Dhe një guru i vërtet është ai që ta zgjon këtë energjinë tënde dhe e rrit, okay? Do me thënë, rritja, arritje në Shqip, arritje. Ari, ta. Arritje. Arrita, ati, simbolikisht, okej? Pra, energjia supreme, ati, Atlantida. Janë, sigurisht dhe Shqipja është shumë e pasur, por uru është gjarpri dhe në sanskritisht dhe në Shqip. Pra, është shumë e pasur Shqipja, është shumë e lashtë. Pra ka tërë ato sekrete, Shqipja brënda di më shumë se sa ne njerëzit që flasim Shqip. Vetë gjua është me ditur se ne njerëzit që flasim Shqip. Pra, guru me të vërtet është ai qënje ose një njeri që të bën urun tënde të arrisi, të evoluoj. Që do të thotë të bëjë ty të evoluoj, shpirtërisht, energjinë tënde që ke të përgjumur që nuk e shansë ta ngrish vetë. Ta rrisësh vetë, domethënë është energjia jote, domethënë shëndeti jot fizik, prana jote, energjia jote, inteligjenca, ta bëj të aktivizoj. Jo ta rrisi se po të shef ty dhe të preku, si bën osho, edhe këto janë mashtrime. Nuk mund të bëj të preki dhe të rrisit hapi syrin e tretë, okej? Janë gabim dhe mashtrime që manipulojnë njerëzit
çdo njeri rritet dhe vulon vet. Pra një guru është ai që ta aktivizoj të jep mundësi për të arritur. Po punën do ta bësh vet me detyrat që mund t'japi guru për shembull. Do të thonë, do të thonë bie, ne duhet të ndryshojmë ADN-n që të rritet, që të Po, dhe ADN-ja, në kjo energjia, është brënda në ADN. Po, së mund të futemi këtu është pak si shumë avancuar, është në fakt ADN, dhe është brënda gjakë tonë. Frekuencën e ADN. ADN. Kjo i bie që të bëhet me riprogramimin e gjeneve tona. Pikërisht, riprogramimi i gjeneve tona bëhet nga veprimet tona dhe nga fjalët që flasim. Prandaj, Prandaj është e rëndësishme. Po? Jo nga vaksinat që do na bëj? Jo nga. Vaksinat janë që ADN ta prishi fare dhe ti të marrësh fund. Do me thënë duke ndryshuar bindjet, duke rritur vlerat tona. Duke folur zëri yt programon ADN tënde. Për shkak të dëgjojmë ne mësimet që na jep Afrodita. Ja, bravo. Ka lezet. Kështu flitet. Ndryshimi ADN-s është efekti i qëndërzimit të trupit dhe qëndërzimit të godjës. Kjo sjell ndryshimin ADN-s, zgjimin e kundalinit dhe rritjen e koshiencës, disiplinën e LPS-s, që rrit inteligjencën, intuiton, do më thonë shkall-shkall si pas evoluimit ta. Gjdo fjallë që neve flasim, gjdo veprim që neve bëjmë, në përmjet trupit ton. Ajo programon ADN-n ton. Okej? Okay? Duhet me thënë jo fjalë të mira, por parime të pastra, ë? Drejta. Të drejta po. E ke parasysh kur neve shqiptar themi fol drejt, fol qitër, thuaj gjëra drejt tani. Drejt i thuaj gjërat vetëm kur ke qëndërtimin je drejt me të vërtetë. Okej? Okay? Trupi është i qëndërzuar. Dhe ti bën gjëra drejt, çdo gjë shkon drejt dhe energjia ka dhe ku të kalojë. Okej? Okay? Qofse je shtremët, nuk kalon. Një pyetje kam unë. Kam unë një pyetje. Jo, do mbash radhën, e ka Lata? Jam unë. Po? Okej. Okay. Am dëgjon? Po të dëgjoj. Fol. Tani un jam marr me Jo shumë të gjatë, kemi shumë. Ok, shpejt. Hajde tek tema. Ju duhet sukshat yoga. Pra, te kjo yoga që jam shkuun, është që të aktivizohet mbas syrit tret, quhet kjo Vedanta meditation, ku ti mund të thosh në kohë, në astral body, tani pyetja është kjo. Unë e di, jam shumë dakord me, domethënë me tek pyetja, që janë 6 energji të trupit ton, dhe është një energji tjetër, mbas syrit tret, që lidhet me universin. Pyetja ime është kështu. Kur ora e kokës? Qëllimi i drejt, që të rion drejt, do më thonë qëllimi i... Qëndërzimit të trupit. Një drejt. Prit, a është që... Sepse gjithë qëllimi është që ne të lidhemi me energjin, gjithë shka është energji, do më thonë trupi është energji. Tani, kjo që trish drejt si pas prashan trivedit është pyetja është që të kalimi i energjive jo vetëm të trupit se ne jemi në një trup fryma ose shpirti tani energjia ku është më e larta haj nga kina trupi pyetja është a është prashan trivedi a perfect living master ma ke bërë dhe tjetër pyetja parë është kjo dhe pyetja dytë është Sukshap yoga lidhet, si më thënë, me energjinë e universit, do më thënë higher, që kalosh më lartë se trupi fizik. Pra ti kalosh ato barierat, kalosh mendjen, kalosh physical, frikën e këto, kalosh një gjendje. A është kjo, mund të arrijet kjo vetëm thjesht duke qëndërzuar trupin dhe gojën? Do më thënë, kalosh të energjit më të larta. Po. Shumë mirë. Mund të arrijet? Po, normal. Dhe është e vetmja rrugë.
e vetëmja rrugë për të arritur energjitë tua, për të hapur energji dhe për të lidhur me qenjet larta, domethënë të vërteta, pra natyrën, okay? Është qëndërzimi i trupit, por qëndërzimi i trupit nuk është thjesht një fjalë, ka punë, apo jo këtë që po bëjmë ne te meditimi lotus. Po ecja në natyrë. Edhe ecja në natyrë bëhet, urdhë? Për këtë doja të pyesja ne on. Që arritet, a bëhet me qëndërzim në trupit? Jo, jo për ato. Atyre... Për pjesën e qëndërzimit të trupit. Po, atyre, vetëm në përmjet qëndërzimit të trupit, mund të evolosh. Pra, kjo që thua ti, syri tret, apo kundalini, apo energjit, qitë këto që neve thëmë, apo thjesht, përmirësimi shëndetit fizik, nuk ndodh asgjë pa bërë qëndërzimin e trupit, okay? Tani, përsa i përket këtyre gjërave që ne përmendëm, pak të avancuara këto puna e kundalinit edhe këto, në fakt, niveli njeriut që është tani, pavarësisht të çdo njeri, i duket vetja shumë i evoluar, okay? Ne njeriu, niveli njeriut që është tani, për shkak se është i programuar në mendje nga media të gabuara, nga guru mashtrues ose që nuk din, okay? Nuk janë në nivele të larta, pavarësisht si duket sikur kanë, aq perceptojnë, okay? Për arsye dhe kjo është bërë me qindra vite, nuk është bërë tani, okay? Të gabuara dhe atë çfarë thuhet në internet ke libra pa mas, okay? Në fakt dituria e qëndërzimit që ne mësojmë këtu te Lotus Ocean, nuk është në asnjë libër. Kam dhe një pyetje shumë të rëndësishme. Dhe një sekond, ta mbaroj përgjigjen pyetjes tatë, apo jo? Po. Pastaj ka Majlinda. Pra, bëhet fjalë këto energjitë sipër me këto gjëra syri tretë, jo po unë do hap syrin e tretë, jo po kështu, janë shumë të avancuara, janë në nivele perëndish. Okej? Okay? Kurse ne njeriu që jemi këtu, duhet bëjmë fillojmë qëndërzimin e trupit rrat par për të përmirësuar shëndetin fizik. Për të rritur inteligjencën, pra koshiencën ton, për të zgjuar energjitë që ketë bllokuara, kur dhem në dhimbje, kur ke ndonjë gjë, ndonjë problem, apo jo? Është sepse energjitë tua nuk janë të babëlla, duhet dim të mësojmë çfarë të hajmë bukë. Çfarë të fusim brenda trupit ton, çfarë nuk duhet të fusim brenda trupit ton. Pra, janë nivele shumë bazë, të cilët nëse superohen ato, atëherë ne mund të merrem me këto energjitë sipër me energjitë e çakrave, pra janë nivele shumë të larta. Nëse arrihet, pra, gjërat bazë, të cilët e prashanti thot. Lata bëri pyetje, trupi astral ose trupi, dimensionet e tjera? Po, prashanti është ashtu si që theti. Pra, a i na qonë në home, a na qonë të shpia. Po, a i na qonë në home, po. Sepse gjithë qëllimi është që kur pëdesim, duhet të shkojmë në home. Atere, kur pëdesim, atere brënda trupit ton, që ta dini juve, okay? Brënda trupit ton, kemi plot trupet të tjerë. Dhe kur vdesim ose kur ky trup i mbaron, okay? Fizik, del një trup tjetër, del një trup tjetër, i cili dhe ndjen dhimbje dhe kënaqësi. Ndjen dhe ajo si ky trupi këtu thjesht një tjetër, okay? Dhe gjithë trupat që neve kemi janë dhuratë nga Zoti, okay? Sepse kemi plane, ekzistencë të tjera, jo vetëm të toka, okay? Dimension të ndryshme. Në çdo pozicion ose kur njeriu, domethënë, kur ky trup kalon dhe merr trupin tjetër, nuk është se do shkojmë në home ose do shkojmë parajs ose do jesh në po atë gjendje që je në nivelin kur trupi ky astral. Trupi astral dhe këto të tjera të avancuara që janë brenda trupit ton nuk do t'i jepen, varet nga numri i veprimeve që ke bër, sa pikë në këtë jetë. Pra ke bërë qëndërzimin e trupit, sa vibracionet e tua, sa të larta janë. A je përpjekur të dish për ligjet hynore? A ke respektuar më të lartën dhe hynorin? Ke respektuar natyrën, ke lavdëruar? Ka plot. Dhe këtë e përcaktojmë jo neve, po ka qenie të tjera hynore që vendosin të çojnë shpirtin aty ku
është më mirë për ty që të volosh. Majlinda. A një sekundë të të gjosh. Ajo është po. Ajo është sigur të farë, vetëm ajo është. Sepse une kam suar që ajo duhet jetë në një trup njeriu, një, duhet jetë i gjallë dhe duhet jetë me hynin, do më thënë këto të treja. Pra ajo është perfect living master. Është perfect living master e ta japun me garanti. Majlinda? Po, atër me që ndërzim, unë duhet të kuptoja për dita që vetërim gjatë gjithë kohës këshu, apo të flasim drejt, dhe flasim gjërat vërteta me njerëzit, mos gënjej. Po, po, po. Po, të nuk mund të rikëshu. Të doja dhja me një fjallë. Kuptimi më plot të qëndërzimit. Po, në fakt, qëndërzimi bëhet në fakt gjithë kohës. Pranda yoga që më pyeti Zhaneta, unë yoga bën një orë në klasë dhe vjen pastaj në shtëpi, ndihesh mirë tek seanca jogës së tjerë, po kur vjen në shtëpi kthehesh prapë në gjendjen ku ishe, okay? Kurse qëndërzimi i trupit duhet bërë në fakt gjithë kohës. Prandaj quhet disiplinë, pra është një farë disiplinë. Po jo trishtë kështu pa lëviz. Po ti do ecësh në natyrë, do rish drejt. Edhe kur ecësh thjesht je e ndërgjegjësuar që je në kurrizin drejt. Ëh, për shkak të kur ecë në natyrë, shif natyrën, mos dëgjo çfarë thon tjerët. Që thon nivele janë më të ulët se sa ty. Por dha? Të ditëm ka si kam se ditën shumë nga ligjeni. Shumë mirë. Pra, në qofë se ti dëshiron që të qëndërzohesh, trupi ju të shme drejt dhe kur thua parimet e pastra që mësojmë ne këtu, ti e fuqizon qëndërzimin. Pra ka nivele, nivele qëndërzimesh. Ke pak, ke s'ke i qfare, ke pak, pak, pak. Dhe në qofë se ti thua për sërit me zërën tënë, parimet e pastra, lavdëron natyrën, ose më të lartin dhe nërën, ose zbulon ditë shka, një parim tjetër të pastër, pëlqen dhe rritë të përsërit më tepër, pra duhet punë. Ok, kjo është puna? Apo jo Fatika? Po, dhe unë atë kundalinin jam duke, kam gjithë sot ditë që po shikoj video në gjithë ditën. Dhe me thënë duhet të rrisim aftësin tonë të portojmë ADN-n, që në momentin e vdekjes, fryma jonë që mund t'jetë bërë shpirt, të ketë aftësin që të kaloj shpejtësin e dritës edhe, të ikë nga ky, nga kjo botë tridimensionale. Tridimensionale, pikërish kjo botë quhet gjithashtu edhe burg. Edhe si burg, edhe fe. Kuris të vedave, quhet pra burg, pra matrix. Jo, jo, kjo është dimensioni, pain and pleasure, do me thonë dhimbje dhe kënajsi. Kënajsi, por në qovë se në të trupin, këtë trupin që kemi na i ka dhuru Zoti, okej? Okay? Këtë trupin që kemi, okay? Pra trupi njeriu, të lindësh njeriu është shumë mirë. Po. Sepse njeriu, në çfarë do lloj gjendje ku është, mundet që të arrisi nivelin shpirtëror ose ta uli fare. Okay? Dhe në qoftë se përpiqet, domethënë, s'po përpiqemi ne këtu, apo jo? Të arrisim nivelin. Atëre, universi ty do t'i hapi dyert. Do të thënë, do t'i hapi më shumë dituri, ëh? Sepse nëse doni ta dini kur vdesim njeriu ka tre mënyra, ka tre gjëra që ndodhen, apo më mirë mos i themi. Po jo më duam ti dim. Ka tjetër. Se jemi në udhëtim. Ne jemi tashmë. Ka rëndësi vdekja këto gjëra, njeriu nuk vdes kurrë, do të thënë vdekja nuk ekziston, sado që të jetë. Okay, është thjesht kalim merr një trup tjetër. Po, po. Por nëse ti ke bërë veprime këtu të duhura sipas ligjeve hyjnore, atëherë ta them unë, nëse neve në momentin, domethënë kur t'jepet një trup tjetër, ti do t'jepet në bazë të veprimeve që ke bërë këtu. Dhe ky trupi që kemi këtu, që keti tani, është në bazë të veprimeve që ti ke bërë për para se të lindje, pra në jetën në kaluar. Edhe trupi që kemi në këtu është përgatitje për jetën tjetër. Eksistenca vazhdonë, nuk ka mbarim. Okay? Dhe në bazë të sa shumë, pra sa kile, ti
ke bërë veprime si pas ligjeve hynore, aq më mirë është për ty, pra ekzistenca do tjetë me kënaqësi e tjere tjere. Pra, kjo quhet ardhmja mirë, ardhmja quhet dhe për jetët e tjera, okej? Ta them dhe një gjë të rëndësishme? Ha, thuaj. Unë jam marrë me Sukshap Yoga. Është një yoga mbi këto çakrat. Tani, ai që me guru do më thonë, tani, këtu është një gjë shumë rëndësishme që shpjegohet nga guru, që kjo botë, kjo dimension fiziku jemi ne, është si një, si lodrat, që shkon të lodrat. Pra, shpirti është në home, po neve, kur vim këtu, shkojmë si ta jo rylle bane. Jo, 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 është gabim, sepse se që thash Osho dhe të tjerët imsojnë njerëzit gabim. Dhe në fakt krijon një karma shumë vete që dhe paguen. Dhe pra të që mësojnë tjerët, pra ndajem kam kujdes këtu kur them gjërat, sepse e di veprimet, karmat, okay? Ligjit e karmave. Atëherë, shumë bukur, shpirti jon është në një vënd tjetër, apo jo që quhet vetja ime më e lartë, shpirti ime e lartë, janë gabim, kur lindim në këtë botë, lindim bashkë me shpirtin ton. Shpirti nuk është lartë, është këtu. Okay? Dhe për aq sa veprime që bëjmë sipas ligjeve hynore, aty do rri. Pra mund edhe të rri më keq, pra mund të shkojnë në një ekzistencë edhe më të keqe se sa toka. Për shumë ato që thërin lopët, keq trajton i rrafin e këto, për shumë është një ligj hynor i cili thot që e ketë sigur që nuk do vish të lindësh as në tokë. Sepse lidhja midis tokës dhe lopës kemi bërë më përpara, pra toksor, bi fjala, okay? Kasapët. Por dhe për ato ka një zgjidhje nëse shkojnë tek lopa për ulen, që ndërzojnë trupin, nuk dua ta bëjmë këtë, dua të kemi ekzistencë mirë etj etj, ka për çdo zgjidhje për çdo gjë. Pra, shumë, domethënë njerëzit thonë që kur vuajnë shumë sidomos që të vdesë do shpëtojnë, domethënë, është gabim sepse duhet përpiqesh, kur je ke frymën, Zoti na ka dhuruar frymën, trupin, dhe shpirtin. Kur jemi këtu me ti. Kur jemi këtu duhet bërë puna. Pastaj s'ke më kohë. Do të jepet një mundësi tjetër, por ndoshta një trup edhe më i keq se sa ç'ke patur këtu. Këtë them. Shumë ato që lindin me një dorë, që lindin me një këmbë, që lindin lypsa, lindin në një familje që janë lypsa që dhe i rrafin, ke lloj-lloj këtu, ato janë do paguajnë karmën që kanë bërë më përpara. Pra jetën që ka bërë më përpara mund të ketë qenë shumë i pasur, mund të ketë qenë kriminal. Koprac. Koprac. I pasur po koprac, po. Një nga gjërat kryesore që ne mësojmë tek ti është që çmësojmë gjërat e gabuara. Bravo. Dhe pikërisht avatari, detyri i avatarit është që të mësoj gjithë ato që kanë në televizori, gjithë këto të tjerët që kanë mësuar gabim të tjerët, është për ti të mësuar ashtu si që duhet. Ato që duan, kuptohet, nuk është se duan gjithë. Të riprogramohemi. Duhet riprogramimi, po, riprogramimi si pas ligjeve hynore. Pra të lidhësh më afër me natyrën. Unë për shumbull më falë, afër dita më përpara, dilte një astrologe dhe fliste dhe ato thonë, tani vjen astrologja më e famshme në Shqipëri. Po, se kam parë, që mundurit. Dhe mi, do me thënë, më vjen këshu në veri dhe nuk mundem ta. Në fakt, e shumë ashtu e rezikshme kjo gjë, këtë dhe këto astrologët që flasin, sepse astrologia vetëm e vedave është e sakta. Për shumë, si pas astrologjisë jo të vedave, tani unë do t'isha ujori, nida për shumë, sot që ka të linje, në fakt, është britsjapje, tjerë, tjerë. Pra, është shumë e thellë kjo dituri astrologjisë. Por, ato që dalin në për televizor, dhe mësojnë tjerët e tjerët tjerë, që i kanë të gabuara, ato nuk e dinë që po i bëjnë vetes një gjë shumë të keqe, sepse do paguaj dhe karmat atyre që i kanë mësuar gabim. I duen shumë jetë të lindi, do vuaj, do vdesi, do lindi prap, do vuaj prap në këtë mënyrë. Pra është diçka shumë e rrezikshme që ne njerëzit nuk e dinë këto ligje të hynore, dhe bëjmë budalliqe dhe pastaj vuajmë dhe themi, unë po vuaj, dhe pse unë mua mra kjo gjë, okej? Okay? Sepse kemi ndodhi mua kjo gjë. Do paguash, do paguash. Karman. Por, kur bën veprime, si pas ligjeve hynore, dhe në fakt sa herë përsërit nga qendra e gojës, parimet pastra, lavdëron natyrën, nga qendra e gojës, han ushqimet e duhura,
ti djek karmat që ke patur të kësa jetë dhe të më parshme. Pra shumë e fuqishme dituri avatarit, mund të pastroj komplet elementet e trupit brënda nesh. Po pra. Kemi dhe 3 minuta kohë. Një pytje, a ekziston? Hajde shpejt, shpejt, 3 minuta keni kohë, ha? A e ka jo po? Varet nga pytja, kush e ka më të bukur? A e ka më një pytje të bukur? Ekziston brënda, kur flejmë në gjumë, ne jemi në ëndër. Pa. A ekziston si që jemi në tanik në këtë dimension, në dimensionin perceptual ose astral? A ekziston qielli? Qielli? Qielli. Pra, ne flejmë gjumë, fluturon. Elementi qiell apo çfarë? Ne flejmë gjumë, jam në ëndër. Po. Dhe fluturoj. A ekziston qielli në të vërtetë? Do më thënë në atë dimension. Jo, parajsa e qielli. Po pra, atëre parajsa qielli, qielli njërë shumë të ditë, okay? Jo, nuk ekziston. Të thash, niveli jytë që ke për jashtë, që ke manifestuar, është i njëti me atë që ke dhe brënda. Në qëfë se ti bënë qëfar të dojë qefi, si punë avatarit, hanë qëfar dojë, shkonë ku dojë, bënë qëfar dojë, pra manifestonë atë që dëshiron, aj që është niveli jytë. Aj sa natyra të përgjigjet ty, pra natyra është certifikat për të reguar se sa e vëllim ti po arinë. Pra parajsa, por parajsa ekziston në të vërtetë. Ekziston, ekzistojnë dhe dhe parajsa ekziston, toka është këtu, mbi tokën kemi një plan tjetër ekzistence dhe mbi këtë kemi është një plan ekzistence që është parajsa, që quhet në gjuhën popullore. Unë e kam mësuar ndryshe. E po, do të mësosh nga mua apo e kam mësuar që në dimensionin fizik është ndryshe komplet. Pra ne jemi në një dimension, por ekzistojnë dimensione tjera që ne as i kemi dhënë. Pra ndaj duhet bërë qëndërzimi i trupit, qëndërzimi i trupit, bën qëndërzimin e trupit, ti takon trupin tënd dhe duhet prekësh tokën që të dish që je në planetin tokë. Po, okay? Kjo është takon. Ndërsa dhe kjo gjë bën që mendja jonë të balancohet. Pra mendja nuk duhet fluturojë në dimensione tjera, sepse dhe po dali nga trupi, out of body experience, po dali nga trupi, prap do kthehet tek trupi. Duhet përballet me gjërat, situatat që ka këtu dhe duhet të rrisë shpirtin nëpërmjet trupit që ka fizik. Përmbyset çdo gjë. Pikërisht. E diçka afërdit. Kur fryma, shpirti largohet bashkë me kundalinin ose ndodh kundalini në trup. Kur vdesim apo kur ose kur mbarojmë me këtë trupin? Kur vdesim, kur po. Atëherë kur neve vdesim, që quhet vdekje, thjesht mbaron ky trupi së funksionuar. Kjo quhet vdekje. Ndërsa shpirti vazhdon rrugën ose fryma që quhet, okay? Në momentin që trupi, domethënë nuk mbaron, mbaron. Ka bërë ekzistencën e vet, thjesht okay? Trupi fizik mbaron, por shpirti vazhdon se ekzistuari, okay? Dhe ti thua kundalini ose energjia jote, aq ti ne nuk kemi nevojë për të vdekur për të rritur energjitë tona. Okay? Njeriu mund të kalojë, mund të jetë në një dimension tjetër, si më thën, ose në frekuenca më të mira, duke qenë dhe gjallë. Pra, okay? Ndërsa, kur mbaron këtë trup, veprimet që kemi bërë, aq sa ke lavdruar më të lartin zyrinorin, aq se e lidhur me natyrën, ato janë pikët e tua të cilët të japin rezultatin që është trupi yt, ekzistenca jote tjetër. Dhe nuk e vendos ti këtë gjë. Vendosin qënjet që punojnë për Zotin, qënjet hynora, ose që thuhet në fetë ndryshme, kanë emra, jo Gjebraili, jo ke emra të ndryshëm për ata që janë shumë të evoluar. Jo, që punojnë, që merren me këtë punë. Është punë, është si polic. Kemi polic neve këtu kur bën rrugën gabime kështu? Edhe atje ke polic, që quhen, okay? Por ato duan që njeriu të evoluojë, domethënë nuk është ndonjë gjë kështu frikë ose diçka, por është thjesht
veprimet e tua, do më thënë, gjykimi ose këto gjërat fakt ekzistojnë. Siç kemi ne gjyqtarët këtu, janë ata atje që... Ato janë tamam, do më thënë... Po, mirë, për ligjet hyjnore normalisht janë të lartë. Suprem, janë si këto këtu mashtruse. Jo, asë nuk diskutojnë. Shumëherë, avatari e përdojnë që hyjnia los me juve, ose hyjnia duke luajtur. Jo. Rënjet janë të luaj për të luaj për. Që aji në në shikon dhe në vërshkon në qëtë kohë, veprim e tona? Po, rënjia vërshkon qëtë veprim që bëjmë. Okay. Do me thënë... Rënjia, atëre rënjia, quet syri tret, do me thënë, ajo qënje që është shumë e lartë, supreme, që ka syrin e tret të hapur, quet në diturin e vedave Shiva. Kush ka dëgjuar? Po, Shiva, po. Kemi dëgjuar. Kjo që ka e vërtet. Hynia shef çdo gjë dhe thuhet, Prashanti thot, edhe ajri ka vesh, çdo gjë që bën regjistrohet. Regjistrohet, po. Pra... Do t'jemi të kujdesshëm dhe po flasim. Pikërisht. Po prandaj themi që të jemi të qëndërzuar nga qëndërzimi. Ti sa herë qëndërzon dhe flet, atëre quhet pikë pozitive për ty. Po. Flet parimet pastra, lavdëron më të lartën e honorën. Atëre thuhet ti pastron, domethënë është një dhuratë shumë e madhe që avatari neve na e ka dhënë. Mat 7 herë dhe pri një herë i thon atij muhabeti, i bie që duhet mat. Po ne për ditë të pasojat e fjalëve që thon, ato nuk do t'i thoni fjalët që thon. Për shumë në televizor, prandaj televizori ka rënë, është bërë YouTube-i, çdo gjë është duke ndryshuar, do ndryshojnë shumë gjëra. Sepse në televizor njerëzit janë programuar mashtruar rreth 100 vite. Okej? Okay? Programojnë shumë keq. Është programimi i mendjes, gabim për çdo gjë. Për politikë, filmat programojnë mendjen tonë. E, po duhet patur kujdes dhe rrjetet sociale dhe ato programojnë keq, prandaj duhet patur kujdes çfarë lexojmë, çfarë shikojmë. Prandaj kur qëndrojmë. Prandaj kur qëndrojmë ka fikiri. Bravo. E kapi Fatiko? Fata. Prandaj kur qëndrojmë trupin, inteligjenca jote rritet dhe ti dallon shapin nga sheqeri. Po. Çe ka me futur, kush e ka të vërtetë? Shumë sakt. Okay? Prandaj duhet të përforcosh veten. Po, shumë sakt. Përndryshe do ngjilemi të programuar edhe në këtë jetë, edhe tjetrën. Të rritet intuita, intuitivisht e dallon të mirën nga të keqen. Ka njerëz që evolojnë vetëm kur vuajnë, do më thënë, shofin realitetin këtu si që është, do më thënë, kur e kuptonë që jesë si më thënë brënda në një matrix e tjere tjere. Po, energjit planetare që në japin këtë në fakt mundësi, sepse për ndryshe mund të shkonim në një rrugë ndoshta dhe tjetër, që duket sikur do jetë më i mirë ose diçka e tillë, prandaj ndodhin ndonjëherë, jo ndonjëherë, njerëzimi këtu apo jo, na ndodhin gjëra që neve të vim në një pikë që duhet të ndryshojmë ose të kuptojmë gjëra më tepër, të evolojmë, domethënë, kupton? Ky është evolim shpirtëror, pra jo evolimi i njeriu nga majmuni, por evolim shpirtëror. Po, kemi ne një pyetje tjetër. Po, në një faqe e thotë që do të vi koha, që më ka pëlqyer më shumë, do më thanë, nga të gjithë, do më thanë, të shkruarat, dhe që jam emocionuar që për e faqe e kam ledhur libri, presidenti botës dhe i gjithë botës do t'jetë, thotë një njeri, fraktaliteti brëndshëm në ratë të parë, që të rezonoj me diellin, ujin, ajrin, dhe pasaj me elementet të tokë, të natyrës, qiellin, të natyrës. Po. Tani, është, do të arim ne këtë afërdit? Ne që po flasim tani këtu? Do të arim. Ato që do njojnë avatarin, ashtu si që ajo është, po. Bukur.
Domethënë ato që do lidhen me natyrën, sa herë lidhesh me natyrën, dhe sa herë lavdëron, më të lartin dhe rinorin, kemi thënë, ne lartësohemi. Pra lavdërimi nëpërmjet gojës tonë, zërit, artikulimit të fjalëve, etj, etj, na bën që neve të lartësohemi. Dhe natyra pastaj gëzon për këtë fakt, për rritjen e koherencës tënde, për rritjen evoluimit tënd, natyra gëzon, okay? Del në formën verësh, verët që kemi parë, ja natyra i bën elementet e natyrës. Dhe elementet e natyrës janë ata që banojnë në parajsë. E ke dhe tek libri këtë. Pra, njeriu ka mira vite që nuk ka evoluar shumë shpirtra, si më thënë. A, po, edhe për këtë dhe të pyesja, si ka mundësi, si ka mundësi, tani, e kuptoj pjesërisht këtë që duhet të them, por... si pyetje, e kuptoj pjesërisht, ne jemi qenje me inteligencë, kafshët nuk e kanë atë vetëdijen që kemi ne, si ka mundësi që, dhe më thonë, ne kemi qënë në jetët e më parme dhe nuk kemi mundur do, dhe më thonë, ose jemi shumë deri ke dhimbja fizike, jemi në mos evoluim, i bje. Sepse genet tona, këto 5 mira vitet e fundit, pra stërgjyshrit genet, janë të ndotura, në kuptimin që asa ta nuk kanë evoluar, kështu që dhe brezat që vinë nuk do evolojnë, pra trupi fizik nuk e dituri... Kemi trashëguar. Kemi të trashëguar nga ta që nuk kanë qënë të kone mesjetës e gjithë të korat, pra kemi 5.000 vite, pra ndaj quhet kur vjen një avatar të jep diturin dhe ndrohet komplet epoka, jemi në epokën e ujorit. Dhe një nga emrat avatarit gjithashtu është Shiva, syritet i Shivës, dhe Narayan, pra dy emrat e perëndive më të lartë. Por, pra me diturinë e sakt, çdo njeri mund të evolojë. Okej? Dhe elementet e natyrës është pika kyçe. Pra, njerëzit janë këtu në tokë, toka është e sheshtë, okej, nuk është... Edhe për të duat të latinë, se kuptojmë në anglishtë. Toka është e ke plot internet, tani kod e fundit, njerëzit brezat e rinë do e marrë vesh, më thëmë, sigur që toka është e sheshtë, po tani edhe në Shqipëri ka filluar deri diku, toka në të vërtet është e sheshtë, sepse të gjithë të lashtët, gjithë studimet matematikore, ato të saktat, astrologjike, janë me tokën e sheshtë, dhe gjithë mitologjit e botës, kozmologjit, të gjithë e kanë tokën e sheshtë, oke? Por, që të dish që toka është e sheshtë, ka një arsye primare që është, që në qofë se ti e di që është toka sheshtë, di që farë ka mbi tokën, di që farë ka dhe poshtë, oke? Pra është ajo perceptimi, ose ideja që ekziston më i larti dhe më i ulti, oke? Kurse me kurirë toka rëmbullakët, toka rotullojt vetë djelit e këto pëdalishet, janë sepse rotullojt ku me mira vite drite largë, planetët të shkojnë në Mars, kanë shkuar në njërë mashtrime, oke? Sepse nuk është e vërtet. Ne shovim hënën dhe djelin janë pëthuajset njëtin matësi me sytë lirë. Ti nuk e dalën, a pëtundesh po uthton? Oqeanet janë, arin drejt oqeanet, në qofë se është këshu, si do derë dhe tujti. Të bje poshë. Oqeanet mund të rinë ujrat, detet, oqearit, vetëm kërë këtë sheshë, do rinë me një vëndë. Për ndryshe, pra ka shumë gjëra kjo, e toka e sheshë të këshu, por, e u që është e rëndësishme, për të mbajtër mëndë, është që kur zbulon që toka është e sheshë, ti zbulon ku je, ku që nga kjo toka, ka mundësi që ti në gjithesh më lartë, dhe për të lidhër me lartë, ose për të rritë o për të evoluar shpirtrish, janë elementet e natyrës. Elementet e natyrës janë ato që janë më të lartë se në më të evoluar, që një e të vërteta, po thema, jo, mashtrime. Okej? Dhe në qoftë se në lidhëme me to, ato duan që njeri u të evoluaj. Këshu është? Pa,
Por në qofse ti nuk i lavdëron ato, pra ato janë këtu, ti je këtu, në qofse nuk bën lavdërimin për kuljen, ti nuk ke shans të rritesh. Pra ato janë, natyra është, që kur lindim, natyra është rreth për qark çdo moment. Toka është aty. Gjithë ushqimet i prodhon toka. A ka entitetet të tjerë të duan evoluimin tonë? Natyra, pra elementet e natyrës. Që nuk e duan. Nuk e duan. A, po, ka qenje në tokë, dhe qenje në tokë që nuk duan njerëzit të evoluojnë, sepse që ose njeri u rritet, a do të rrinë vetëm. Dhe këto qenjet janë, mbizotrojnë, çdo gjë, bankat, politikat, a? Pra është duke bërë një luftë hynore midis këtyre qenieve që duan që njeriu mos të evolojë, që njeriu të ngelet dele, që njeriu të ngelet skllav, që njeriu mos të evolojë, që njeriu të vuajë, sepse ato i din ligjet hynore. Sepse kur din ligjet hynore, ti merr fuqi. Po qenjet nuk duan që njeriu nga qenia domethënë që janë ato, por ato janë të bllokuar për veten. Pra, kur vjen avatari, për qenjet e larta, vjen me një përfaqësues, ai mund të shëmbi gjithë sistemin, matriksin, dhe i bën njerëzit që të evolojnë. Ato që do të ndjekin, diturin e ti. Ato që s'do të ndjekin, nuk do evolojnë fatkejsisht. Do me dhënë do kismet pas të lindjeve tjera. Por, njeri unë në mënyrë naturale, do të evoloj gjithmonë, është shumë normale. Dhe njeriu nuk mund të evoloj kur ka shëndetin fizik jo të mirë, ha? Dhe shëndeti fizik, ha? Dhe shëndeti fizik çdo gjë ADN-ja prapë programohet, është çdo pozicion që është në çdo moshë. Vegetarizmi është një mënyrë plot jetese, nuk ka të bëjë vetëm me dietën ushqimore. Bravo. Tani kjo mënyrë plot jetesës është pak si e vështirë them për ne. Sepse jetojmë në një shoqëri, jetojmë në një familje, dëgjojmë muzikë, që duhet të dëgjojmë Lotus Ocean, që është një muzikë shumë e mirë për veshët tanë. Shumë mirë. Si mund t'ja bëjmë, si mund të vi. Sepse kemi e shoqëror, kemi e familja. Normale. Tani nuk e di, sepse i thotë që një dietë, plus një jetë jo vegetariane, nuk ke evoluim, të harosh, thot, aty të libri. Tani që mund të bëjmë ne? Ti do bësh aj sa ke mundësi. Sepse kur universi e shef që ti po përpiqesh, do të japi rrugë të sigurt. Shans. Do të japi gjithmonë shans. Që ti po përpiqesh vetë, pra unë kam përgjegjësi për... veprimet. Për trupin të mirë. Çfarë thon të tjerë dhe çfarë bëjnë për ty nuk është përgjegjësia jote. Po. Kështu që ato që bën ti, që ti do të evolosh, ti do të këtë dëgjosh, jo vetëm të hash ushqim vegetarian, po ti dëshiron edhe muzikën ta dëgjosh vegetariane, kemi thënë. Pra jo çdo gjë që fut në gojë, por dhe çdo gjë që fut në vesh, duhet të jetë vegetariane. Pra jo budalliqe, politike, ke parasysh të këto gjëra, por të dëgjojmë gjëra që kanë me natyrën, që të rrisin ty që të ndjenë për është më mirë, okej? Po, unë afërdita do thosha për vetën time nga eksperiencë. Ja fatiko, po? Eksperienca ime do thosha këtë. Unë bas kaq muajsh, do me thënë duke bërë qëndërzimin, duke bërë posuaj se regullisht, unë tani harrit kuptoj kur lexoj librin Eposin. Bravo. Dhe tani që të bëj pyetje ty, unë e kuptoj që unë po të lexoj librin, unë i kam aty përgjigjet. Po ta kuptoj librin, jo ta lexoj, se për të lexuar mund ta lexosh. Domethënë, thjesht ne na duhen të gjitha këto që na thua ti, ti praktikojmë. Po, bravo. Të praktikojmë. Pavarësisht, për shembull tani është dimër dhe dalja në natyrë është pak më e vështirë, po duke bërë që ndërzimin, ne bëjmë. Ne bëjmë. Dalja në natyrë nuk ka problem dhe kur është dimër, thjesht mund ta shohësh nga dritarja. Po. Qillin, po, merr pak ajër, pra janë gjëra që vëmendja jonë është aty. Ka njerëz për shembull që thonë kështu, e mora librin, e lexova, e mbarova. Ai absolutisht s'ka bërë asgjë. Sigurisht. Edhe unë që kam përkthyer librin,
që studioj prashantin dhe prap kur e dëgjoj dhe kur lexoj dhe librin ndonjëherë, si dhe fjalë të tjera që ai thot, e njëjta gjë më ndodhe mua. Pra, ka nivele nivelesh, okay? Dhe sa herë ti qëndërzon veten, pra bën praktik, të rritet. Tohet, vështron natyrën, përpiqesh, qëndërzosh, niveli i koshiencës tënde, pra inteligjenca, vetdia rritet. Okay? Dhe do të dish më shumë. Pra është gjë natyrale, është gjë shumë mirë, është pozitive. Shumë pozitive. Dhe vetë unë thash që kam studuar librin, kam përkthyer, dhe prapë mësoj gjëra të reja për herë e për herë, sepse dituria e vërtet, a e vërteta, hynore është infinite. Varet nga neve sa duam, duam kaq, varet nga neve vetë. Bukur, shumë mirë, Fatika. Mësimet që bënim neve në fillim, që kam bërë unë me Oshën, ja bëja unë, ua, ua, do me thënë, edhe atëre se si kisha dëgjuar, edhe fillova i bëra, tani, do me thënë, qesh me veten time, qesh veten, qa kam dëgjuar, them, qa kam dëgjuar. Dhe prandaj do të sa dhe këtyre që janë tani në grup, do me thënë, ashtu ju duket, po të vazhdojnë të mos ju duket se nuk fiton gjë, fiton shumë. Bravo, shumë. Do me thënë, unë thjesht... Dhe fjetë nga eksperienca jote, që ke praktikuar dhe vetë, së më jam bukur. Unë tani, për shumë, unë harrit kuptoj faqet e para të eposit, të librit, kur i ledzoj. Tani kam filluar t'i kuptoj. Bukur, shumë bukur. Dhe thjesht vetëm do praktik personale. Pse, bravo, praktik personale individuale. Individuale, po. Mjaft bukur, shumë bukur, është shumë e vërtet, dhe sepse ne rritemi për herë, më tepër, energjia rritet, frekuencat e tua rriten nga përpjekjet e tua individuale, pavarësisht se në që pozicion, ku gjëndemi, gjithë kemi familje, tërë tërë, pra, varet nga përpjekjet tona individuale. Por, kur që ndërzon dhe përsërit, parimet e pasra dhe donë më shumë, vetdia rritet, okej? Okay? Pra, kushta jep vedien, kushta jep inteligjencën? Natyra. Pra, sa më shumë, aq më shumë natyra t'jep prap. Në një nga të videot e tua që mësoje me profesorin tënd, me Petro Zhein, edhe ti t'kam bërë reklam, dhe gjota ajo, unë s'kam nevoj për reklam, sa? Po dua të ma thuash, ta, do me thënë që të kuptoj se çfarë ke kuptuar ti, to që ke mësuar nga mua. Dhe atje në grup që parë, tani, e, do me thënë, arrit kuptoj se sa pun ke bërë ti me atë libër. Se ku jeti afërdita dhe je ka që tjesht. Rof, faleminderit. Dhe është bërë me shumë sakrifica që njerëzit nuk e din fakt. Por... Prisht, është shumë e rëndësishme pra që ndërzimi trupit, sidomos sepse është një nga gjërat bazë. Dhe me thënë, pa të, nuk ka, dhe ka shumë si që përmëndi jo po Osho, jo po këdhe guru të tjerë. Në fakt, kanë, kur në rritet vedia jonë, e shofin që gjëra që ka shumë gabim. Dhe që na programojnë mëndjen dhe veprimet e tona për gabim. Pra në fakt sa më pak të tim për to është më mirë në fakt. Por si do që tjetë, me veprimet tona sigurisht, me përpjekjet e tona, natyra na jep mundësi, pra universi, prandaj sa herë neve përsërisim një mantra, pra parimet e pasta që kemi mësuar në Shqip, shumë bukur, Alma. Kur i përmendim ato, neve i japim një mesazh universit që po bëj këtë gjë, dhe universi thot, shumë mirë, do t'i japë më shumë dituri. Mundësi, planetet bëjnë situata të tila të jetëve tona. Okay? Dhe ndonjëri bëjnë të tilë që ne të vëllojmë. Edhe kur në ndodhë në i gjë keqe, bëjt në fakt, vuajte ose qëre tila, bëjt në fakt që të vëllojmë. Dhe më thënë, të qonë në drejtim të mirë. Saturni për shumë është për këtë gjë.
që quajnë Saturni, Satani, Satan e tjerë tjerë, në fakt është gënjeshtër, nuk është Satan, nuk ekzistojnë. Forca. Ligji shkak pasoj, Saturni thjesht të jep veprimet, të jep pasojat e veprimeve që ke bërë ti vetë. Dhe kush e ka fajin, në fakt të kemi ne, pra jo Saturni. Saturni është thjesht një fuqi hyjnore, që ti jep, sepse ka rregulla, ka ligje, multiversi. Ka mik. Miku më i mirë është qëndërzimi. Sa herë që ndërzojmë, kemi miq. Qëndërzimi i trupit, i mendjes, pra balancimi i mendjes. Ne, ne në doktu sot. Si? Temi, shqiptojmë zanoret, A, E, I, O, U. Kanë këto lidhja afërdit me numerologjin? Çdo gjë ka lidhje me njëra tjetrën, edhe me numerologjin, dhe me kozmologjin, dhe me matematikën, me fizikën, me gjitha shkencat kanë lidhje me njëra tjetrën. Sepse në kohët e lashta, të gjithë, po, të gjithë shkencat ishin një. E tingujt në zyrat. Pra një, kodi E, cili bëri dhe pyetje i lirë çfarë? Pra, kodi E është, domethënë, kodi hynis, do të thotë që janë të gjitha të harmonizuara. Pastaj u ndan cop-cop, kemi shkenca të ndryshme, fe të ndryshme, ë? Po. Që janë të cuptuara dhe është kodi F, domethënë, okay? Pra, ku jemi? Okay, po si? Sot, në lidhje me bërjen e punëve afrodit. A mundesh të shpjegosh i qik? Si bërjen e punëve? Me bërjen e punëve. Se për i zëgjumi disa në mesinjë. Sa punë, sa punë duhet të bëjmë ne, si duhet të bëjmë, me qëfar duhet të meremi, dhe prit dhe diçka tjetër, po, dhe më thonë, në, për punët që ne bëjmë, duhet miratim nga hyrnia. Më thonë, pak të më këshu e kuptova. Po. I treti përfshirë, pra çdo punë që neve bëjmë, qoftë profesionit, ose atë që harxojmë ditën tonë, pra jetën tonë, për ditë, në qoftë se bëjmë diçka që ka lidhje me hyrnin, apo me më të lartën dhe hyrnore, ajo quhet punë e vërtetë. Pra puna ime, kryesore është që të evoluoj. Universi, në qovë se ti bën 700 punë, në qovë se ti je shumë i pasur, i biznesmen, ke 100 punë, ke fiton mirë, punon gjithkohës, edhe lodhe si qenë. Në fakt, dhe ti nuk punon për veten tënde, pra nuk kontribuon për universin ose për respektimin e ligjeve hyjnore, të gjitha do shkojnë dëm. Pra lekët ose këto gjërat, fitimi, profesionet e ndryshme, në fakt nuk na bëjnë të evoluojmë. Vetëm ajo veprimi që bëjmë, që na bën të evoluojmë, ajo quhet punë, sipas ligjit hyjnor. Hyjnor. Për shembull, veprim punë quhet dhe folura. E folura nga qendra e gojës quhet punë. Edhe është puna që çdo njeri në këtë tokë në fakt ka lindur të bëj. Në qovë se nuk e bën këtë jetë, nuk ka ku shkon pa LPSH-n, lavdërim për kulje, sidomos. Ndaj më të lartën, e nërë. Dhe shërbimi, sigurisht. Petrozhi thot, kontento, fjala kontento, knaqur, knaqur. Vjen nga shqipja tan, kon, tan, kon, do të thot me, pra nuk ka ndonjë thelb. Ten, tan, shqipja tan. Tanto, edhe tanto vjen nga shqipja tan, okay? Edhe fjala contento vjen nga tan. Pra ti, njeriu kënaqet vetëm kur ka të tanën. Dhe tan në sanskritisht do të thot trup. Trupi fizik që ne kemi. Pra kur ne evoluojmë në shpirt duke përdorur trupin fizik, ti evoluon. Dhe tan infiniti është emër tjetër
për hynin. Vetëm kur njeriu afrohet rreth hynis, afrohet, pra evoluon, atëherë është i kënaqur, përndryshe do të mbetet i pakënaqur në jetë të jetëve.